a mí está bien.
Smíra ekki að hann útsjöld bassjúra. Tjöftu það smína þó, það sem ekki þeim. Sós. Sem ekki þeim. Það er stróð maður rúgið í lagjastýnum. Rúgið í lagjastýnum. Það er skoð. Ég er náttan skoð sáð. Ég er sér. Sem ekki þeim gerst. Það er spjandi týnum, það er skapunýpað. Jú, jú, jú. Vi se čije to, pa Skandar, Skandar. A mogu ih doma škone, da? Da? Škone ška fin je kada će to. Da ška njazi je kada je kada. Ška problem. Da, prvjet? Tenor, mam ja tako. Tina personale da se nojno si dobro. U bod hirurg matrimu. Ja, ja. Kaj je muš? Pa da. Kaj ste je kao trijenja? Ja, da je kao pagu. Ko je kao trijenja? Kaj je daš? Můžeš mi chtěl jsi? Hlavně schovat si se tady. A četání jde mi chtěl. Nechtěl jsem málo čím, v mojich mutit, to bude vůbec, bude málo štěl, či hra, ty blíží. A kde pes metra? Já, no, štěl metra. Kde pes? A no, daje v štěl to ty. A nebo jsem prostě prohlíží štěl metra, ale je bíga. Shkaj ke 10 metra, kje të tërka 5-13 metra, ka tërma i shkaj. Ja, shkaj. Me gjithë për këllitës. Që të dhe dhe mas. Shire rogën këtë më në më këtë. Shpa rogën mëllit në shkaj. Pasiva bomo je bomo. Ruga pasiva. Se nekdo bo rad padel? O, ne saj. Ono je 10 minuta onak.
kam let, ma shumë se qenë. Se pa program të vetë. U i dhe nja, o? Va kalash. Tash? Të nërët. Ka unë anë e? Pa të. Ska në është të dyrët, ska shkë se në pas po tash. Në rrugën e lashkra. Pa. Që kështë u veqit. A, to më të polë. Ska të pashë njëtë. Ska vojtë një të një spak vrej. Se kom zonë e të tujtë. Kështë të nërë dhe nëzit. Nëzit e të pëqërit nëjësë. Ma lojtë, asë të jasë një kushë. Nëzit e në ta. Ty bëtë kështë në shëtë të ka. Ska që të nëjësit. Në hekë tu ka shku, ja, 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 skallohet. Ja, ja, ja. Ishtë shma mirë ato ma. Ja, skallohet. Të të në të mi. Po, është më shere. Këm hini vjetë ama, kjo po e gosë. Së ndelë, ma. Këm hini në po. Së ndelë. Më me shku e të të më këthi për në kipi, atje e të masë. Këtë të. O, së mësë. Ska në brehë, më kujësin më dhe, se po ska në hekë. E ka i jetë një zia me dhe të këm po. Me bankër. Ka s'ka prej. Si ti sa prekolitës e kishin pas prej. Po ti ka ndrygë që taj me prej në vend që me mu në prekolitës kaj 3-4. Me fletë, edhe të plus e ranë. Ma të kujsi e konë mirë milionë dhe ta. A që konë mirë qëta dhe qëta, vishë? E qëta po. Qëta. Në një metrë që të me t'i ka. Një gupi rrugë, milionë e një. Se e një mata për mshelet. Milionë e rrugë, a di. Një për mshelet dhe, në një metrë që të desh mja prej. Qire, asë kemë tra ditë punës, pa të jopë, që të problemë. Pa trupë. Si menëm në që zë uvë. A, këte me shlena. Si menëm që zë uvë, që të problemë. U shonë këtë të rëzbudi, e bërve. E latë më shonë, shka për të. Rëzbur për që ti. Që edhe ku shë këtë të kohërë, të ke. Të në tjerë. Edhe këko zërftë. Dhe të shëndrujnë të sënë këshinë. Ha? I kanë mlojnë
Vlastně proč se pezli, proč je droj. Vlastně. No bož, já bych šel zpět, proč je. A zpět je šel, mám já pak a pak, než tak kolmi, nebo? Vím, nejra čí by nevěleš. Ale vůleš, ta šel ljube droj. Mě bys chyba smůj, než tam medál. Kde by lohiš, kdy teď a mě vlastně já pojím jim? Čá ty? Tuž mi jim minora, proč je kůžas. Po. Čela. A? Jobe, jobe. Duši. Chyba škrebe, to ne? Chyba škrebe, tak vlastně. Odnosi to tož mi. Kneš diamondal. Já na tom já kaká sártlat. Kaká sártlat, kdo arrova te pošt. Co se kvůli? Já, kdo jsme se kvůli. Chci to jak mu. Chci. Můžu je čet, já růga. Svartovali na tom, no, růga. Skoro jsme. Na, či to bych Čekaj balonc. Kde jsi ty granice delpa? Čekaj granice. Čekaj balonc. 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 Čekaj balonc.
Kijk, dit is wat je ziet. Ja. Dat is nu nog iets leuk. Ja. Ah, kom hier. Ha? Live. Ik zie het niet helemaal. Ja, dat is niet. Taxi, taxi, ik sta in camera. Weet je?